Tani, të përshëndes, mirë se erdha. E shoh që erdhëm me dosje. Sot, në ndryshim nga herët e tjera, dua të ndalemi fillimisht tek vrasja e 25 vjeçarit. Është nga gjërat më të rënda të ndodhura ndonjëherë, po edhe nga më të paqartat normalisht. Çfarë ke mundur të zbulosh për te atyre që janë thënë deri më tani? Ngjarja e paqartë. Do të thonë, është një gjë shumë e rëndë. Është shumë e rëndë sepse nëse shikon kush janë pasojat e kësaj ngjarje, pasojat e bën ngjarjen shumë të rëndë. Nuk është e pa qartë, për më është fare qartë ngjarja. Si. Do të thonë, është një veprim, do të thonë, ka nisur nga një, si them, nga një kundravajtje, e cila është pasuar me një kundërveprim të policisë në tekalim të çdo, do të thonë, tekalim të ligjit për përdorimin e armës, në tekalim të instruktazhit që ka polici i patrullës për të reaguar ndaj një qytetari, është marrë një vendim i gabuar në operacion, në lëvizje sipër nga polici, pra që ka kryer aktin. Është shumë, për këtë rast, domethënë shumë duhet për shkak të pasojave të kësaj ngjarje, duhet një hetim shumë i shpejtë për të sqaruar së pari familjarët e viktimës dhe pastaj gjithë opinionin publik. Është një hetim që e ka përjashtuar policinë, pra për shkak edhe të faktit që personi i akuzuar është një punonjës i policisë. Kështu që në këto kushte, ndryshe nga shumë ngjarje që prokuroria pret ato afatet e veta 6 mujore, 1 vjeçare, kjo është një ngjarje që tashmë ne kemi vendin e ngjarjes, kemi armën e bllokuar të punonjësit policisë, kemi po ashtu personin arrestuar, janë sekuestruar kamerat e sigurisë, pra është një hetim që duhet të mbyllet në kohë rekord, sepse me të vërtetë nuk ka çfarë humbet kohë duke zvarritur këtë çështje. Ka patur ndonjë tendencë, keni vënë tendencë në momentet e para të ngjarjes nga policia për të devijuar nga e vërteta? Pse ta them këtë gjë? Sepse më pas dëshmitë që japin fqinjët, familjarët, shokët, flasin të kundërtën e asaj që u tha në momentin e parë. Atëherë policia ka bërë një reagim fillestar mbi ngjarjen dhe pastaj ka bërë një reagim të dytë në lidhje me një duke shtuar deklaratën e parë. Pra bëhet fjalë për atë deklaratën e dytë ku u tha që 200 metra më larg, pra në rrugë tjetër u gjet një armë, e cila deri tani nuk ka ende një rezultat, një ekspertizë e para se kujt është ajo, e dyta gjurmët e gishtave të kujt janë gjetur aty. Pra, një armë që në fakt duket pa lidhje me ngjarjen në vetvete, sepse distanca nga vendi ku zgjitur arma me vendin e ngjarjes dhe të paktën me lëvizjet e verifikuara deri tani nga kamerat e sigurisë të viktimës, rezulton që nuk ka lidhje me të. Megjithatë është hetimi që do të provojë se çfarë ka ndodhur realisht. Por thash, nga të gjitha dhënat deri tanishme, nga kamerat e sigurisë, nga lëvizjet që është ribër lëvizja e viktimës, nga vendi i ngjarjes ajo del që nuk ka lidhje direkte me të vënë ngjarje. Pati një tentativë tjetër për ta nxjerrë si një teori problematik? Shiko, unë po nisem nga e kundërta. Pra, po e zëm se kemi të bëjmë me një teori problematik. Çfarë pastaj do ta vrasim? Po pra, po pati një tendencë nga policia në komunikimin e parë të thuaj, ka qenë me precedent, ka qenë kështu, një tentativë që tani duket shumë e shumtuar. Kjo ndodh në çdo rast, kur masi ndodh një akt i rëndë, policia edhe për të shfryrë pak, si them, nga kesën e akuzave që i bëhen, i fut të pjesën që ka precedent, po pastaj se ka patur precedent. Pse ku në këtë situatë që ka vajtur, kush ka ngel pa precedent në këtë vend? Tani precedent çon dhe një gjop që ke marrë për maskën dhe një kundravajtje që ke bërë për makinë, precedent që ajo. Pra ti ke patur një shkelje, një kundravajtje dhe ajo të shënohet në regjistrin ose në databazën e policisë. Tani nisemi me ngjarjen reale. Është fakt që mbas orës 22 kemi orën policore. Por kjo nuk do të thotë që çdo njeri që është në rrugë mbas orës policore është subjekt kriminal. Së dyti, një njeri që ka dalë, që ka shkelur orarin policor, që nuk mban maskë në rrugë, nuk është domosdoshmërisht kriminal, edhe duhet godit, duhet të reaguar me ashpërsinë ekstreme, siç vepron në këtë rast. Sepse për fat të mirë, policia shqiptare në traditën e vet nuk i përdor armët. Pra nuk e ka përdor armët, madje është e kundërta. Policia jonë është akuzuar për të kundërtën, që toleron, që të lëtë ikësh, sepse, shë që ndodhë një rasin konkret, ta zëmë se ky riu
qëndroi jetë, do të kishte ikur, nuk do të kishte kapur dot polici. Atëherë çfarë do ndodhte? Do merrshin kamerat e sigurisë, do bëj identifikimi, do shikoi kush ishte, do të shoqëroi ai për pse ikë policisë dhe kaq aty do të mbyllë historia. Kurse duke reaguar në këtë mënyrë, pavarësisht si ka qenë situata, unë nuk do të hyj asaj sepse thash kam shumë element të lëvizjeve të policisë të lëvizje, por çdo gjë që do të publikohet në këto moment, mund të etiketohet nga njëra ose nga tjetra palë si spekulim. Kështu që më mirë ja lëm hetimit që të provoj realisht çfarë ka ndodhur. Çfarë ka deklaruar polici? Por pasoj çfarë do që të deklaroj polici? Përveç asaj që është bërë zyrtare. Polici është palë në këtë rast. Është palë. Është njeria, është nën akuzë. Pasojat kanë ardhur si shkak i veprimit.